Edhe unë i vej minus femrave të sotme, janë bo gjitha i Jepi sunat. mesazh tani atyre që t'i përmirësojnë. Femrat nuk duhet bëjnë operacion Mos bëni plastik. operacione plastike, Se janë bo gjitha i soj, mos i Gjitha i fryni soj, buzët, mos i fryni buzët. se mashkulli edhe mos e fryni gjoksin me Mos e fryni qese, gjoksin me qese. se mashkulli do Veni gjoks jastik. origjinal. Jo jastik, më gjoks origjinal, Jo, unë e kam gjoks origjinal. origjinal. Numër 9, Numër 9. numër 9 dhe ke qef ti prekësh. Kurse këto vjen qese plastike. Pa i dorën këtej. Po, këto vjen qese plastike se mashkulli do origjinale. Gjoksin origjinal. Edhe origjinalja është më e bukur. Si e ka kthy kokën. Dhe mesazhi, mesazh, jo, unë flas live. Edhe jam Nga që shumë po thoshte shumë Lali, po thoshte shumë, Lali, po thoshte që duhet gjoksi origjinal e Po, këtej, po, po, origjinal, origjinal, origjinal. Edhe kjo është, dhe i them dhe gjë për operime plastike mos bëni.